ndërta edhe dy personalitete që zonja Kaceli përmendi. Tani, si referimi fundit, është zonja Jolanda Lila, ka përfunduar studimet universitare me drejtim letërsi në Universitetin e Tiranës, ku ka përfunduar në të njëjtën kohë edhe shkollën pasuniversitare, pedagoge prej disa vitesh, prej 4 vitesh në disa universitete, aktualisht në universitetin tonë, në Universitetin Bedër, është në fazë mbrojtje të doktoraturës në Universitetin e Tiranës, ka realizuar një studim, torzioni i qenjes, studimi Akademisë Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, ka 3 vëllime me poezi, është njëkohësisht konsulente dhe redaktore një sër botimesh të ndryshme, gjithashtu drejtore e Radio Kontakt. Tema e së cilës do të referoj sot, ka të bëjë me persjatje shpirtërore në poezinë e Naim Frasherit. Faleminderit profesor, i nderuar profesor Ramadan Çipuri, kryetari i këtij sesioni shkencor, të nderuar profesor, student, ju përshëndes të gjithëve dhe më lejoni që të shpreh përgëzimet më të sinqerta në fakt për organizatorët e kësaj konference shkencore, veçanërisht për Universitetin Bedër, i cili ka bërë një punë titanike, kolosale dhe mjaft të mrekullueshme për këtë temë dhe për këtë dimension të munguar në shkencat humane, pikërisht çështjen e humanizmit. Vërtet në shoqëri e sotme, jo vetëm shqiptare, por ndërkombëtare është mjaft e nevojshme kjo lloj teme, duke pasur parasysh që jetojmë në një kohë ku materializmi po i zofrymën pikërisht idealizmit që duhet të ekzistojë dhe që fatkesisht marrëdhëniet e interesit janë bizotruese mbi altruizmin. Dhe në fakt për ta përmbysur pak këtë sistem për të përqendruar tek këto dytat që qëndrojnë edhe vlerat humane njerëzore, në studimin tim unë jam referuar poetit ton kombëtar pikërisht Naim Frashëri dhe vëllimit të tij Te Hajulat, që është mirëfilli, një vepër ku spikat pikërisht shpirti i njeriu dhe spiritualiteti si koncept filozofik, por edhe në aspektin praktik. Pa u mbërko, po nisme një herë me leximin e punimit, libri që shënon fazën e parë të krimtarisë së poetit kombëtar shqiptar Naim Frashëri, është vëllimi poetik i shkruar në persisht me titullin Te Hajulat. Ky libër u botua në Stamboll në vitin 1884 dhe rreth një shekull më vonë u përkthye mjeshtërisht në gjuhën shqipe nga orientologu Vexhi Buharaja. Libri Te Hajulat, ose siç ka ardhur në shqip me titullin Ëndërrimet, është vepra që ka ndriçuar prirjet shpirtërore të Naim Frashërit, sepse secila poezi është ngjizur me një lëndë moralistike ose mbi bazën e misticizmit ose mbi të vërtetën e krimit të botës e të jetës, ku të gjitha ka një bosh të përbashkët, i cili është qëllimi për ta çuar njeriu drejt përsosmërisë së plotë. Ndryshe nga praktikat krijuese të përbotshme, në fakt shembulli i Naim Frashërit është tejet i veçantë, sepse rrallëherë ndodh njësimi ose barazimi mes autorit dhe heroit lirik. Ekzistenca e këtij njësimi dëshmohet me faktin se vetëm një njeri i madh moralisht mund të bëjë vepra të mëdha në tubi të njerëzimit. I tillë ishte edhe autori Naim Frashëri, një njeri që te kaloi fatkesit individuale, vuajtjen nga sëmundja e tuberkulozit dhe vdekjen e njerëzve të ti më të dashur, si e bia, motra, vëllai e të tjerë, dhe përqafoi një botë kuptim më të gjërë, pikërisht për hapjen e mesajëve shpresëdhënëse e paqësore. Edhe pse me shpirt të helmuar nga sprovat e jetës personale, ai arriti që në poezi të paraqes virtytet më fisnike shpirtërore dhe elementet që duhet të drejtojnë jetën e çdo qenie njerëzore. Ky qëndrim i tij në jetë dhe në letërsi ishte produkt i formimit kulturor dhe shpirtëror që kishte marrë, veçanërisht prej qytetërimit islam dhe autorëve persian si Rumiu, Sadiu e të tjerë. Ndikimet prej këtyre autorëve në fakt janë aq të mëdha saqë shumë punime shkencore rreth krimtarisë naimiane janë fokusuar pikërisht në metodën krahasuese mes poetit ton dhe poetëve të ndryshëm persian, ku pa dyshim janë gjetur shumë piktatime. Në dritën e këtij arsyetimi, profesor e Qerem Çabej i konsideronte disa vepra të Naim Frashërit si fis me botën orientale, që Naim Frashëri po shkonte me lehtësi hapësirat e poezisë orientale, këtë e dëshmon fare mirë vëllimi i tij Te Hajulat,
ku autori ka mundur të përcjellë pjesë nga figuracioni dhe fjalori I poezisë lindore, duke I veshur me tisin e personalitetit të tij krijues. Në këtë buqet me lirika, të stolisura me stilin e miniaturave liriko-filozofike, dëshmohet ndikimi I autorit prej kulturës lindore, sepse përdoret simbolika e burimit kuranor për të paraqitur botën shpirtërore të njeriu. Para syve të një panteisti të vërtet siç është Naim Frasheri, spiritualizmi dhe materializmi janë si dy pasqyra me ngjyra të ndryshme në dukje, por që në esencë shërbejnë për reflektimin e jetës së të natyrës, të cilat burojnë për një uniteti absolut. Gjithësia konsiderohet si shkolla e shfaqjes së këtij uniteti. Ndërsa organi me të cilin njeriu e njeh praninë e këtij uniteti absolut nuk është mendja, por është zemra. Në vargjet e poezisë Gjuha e zemrës, për shembull, dëshmohet se mjeti dhe mënyra për t'u ofruar Zotit është vetëm dashuria ndaj tij dhe konkretisht citon vargu ku e përçon qartë të ide, ku thuhet: "Prandaj zemrës kjo gjuhë I është dhënë që ti thot asaj të fshehtën e pathënë." Këtë gjuhë e dëgjojnë dietarët, rrugënjohësit e dijes, zbulimtarët. Pra, që në titullin e poezisë Gjuha e zemrës shenjohet gjuha si organi bazë I ndihimit organik të shijes, si dhe I artikulimit të tingujve që përcjellin mendimet e njerëzit. Gjuha paraqitet e bashkuar me zemrën, që është organi qendror I sistemit të qarkullimit të gjakut, por edhe vatra simbolike e ndjesive të ndryshme njerëzore. Sintagma gjuha e zemrës njëson në një hulli të vetme perceptimin, ndihimin dhe mendimin, për shkak se përcillet ideja se vetëm njeriu I ditur është në gjendje të zotrojë njohjen përmes zemrës. Naim Frasheri e shquan njohjen me anën e zemrës, sidomos kur përsjat për Zotin. Ai shfaq dyshimin në mundësinë e njohjes racionale të natyrës, jo pse nuk e pranon mundësinë e mendjes për të njohur botën sendësore, por sepse e përjashton mundësinë e njohjes racionale të Zotit. Sipas tij, nëse Zotin nuk mund ta njohim me mendje, mund ta ndjejmë dhe ta përvojsojmë me ndjenja. Dhe e përsia e rolit të njohës të zemrës në raport me mendjen shpjegohet për dy arsye. Së pari, paktën sipas këndvështrimit tim që jam rregull ta shpjegoj unë, Zoti është një qenie hyjnore, të cilin mendja njerëzore nuk është në gjendje që ta rrok konkretisht, sepse ai nuk ka të ngjarë me asnjë nga krijesat e veta të universit. Kjo dëshmohet edhe në Kur'anin e Madhërisëm, ku Zoti përshkruhet si drita e qejve dhe e tokës, që nuk mund të shihet me anë të syrit të trupit. Ai është I dukshëm pra vetëm me vështrimin e brendshëm të zemrës, ndërsa shfaqja e zemrës përcaktohet si tej vështrim me zemër në dritën e sigurisë, e cila fshihet në botën e padukshme. Pra drita e sigurisë intuitive, me cilën zemra sheh Zotin, është një rreze po e kësaj drite hyjnore që lëshohet prej krijuesit në zemrën e njeriu, sepse nëse nuk do të funksionon të kështu, nuk do të ishte I mundshëm asnjë vizion I tij. Pra njeriu ndjen praninë e tij kudo me zemër dhe më pas me mendje, arsyeton mbi porositë hyjnore. Dhe kjo shfaqet edhe në vargun e Naimit kur thotë: "Në çdo vend që hedh vështrimin njeriu, dritën e Zotit e vërtet sheh aty, plot fuqi, pa shëmbullim dhe pa kufi." Ndërsa arsyeja e dytë pse në fakt zemra në raport me mendjen është mbizotruese, është për faktin se shpirti është I pavdekshëm për poetin, ndryshe nga trupi që është I përkohshëm e do e mos pjesë e trupit është edhe mendja. Sipas kësaj filozofie, lidhja dhe dashuria për krijuesin është e pandërprerë në kohë dhe në hapësirë, sepse shpirti njerëzor është I përjetshëm. Koncepti I përjetësisë së shpirtit shenjohet edhe përmes komunikimit me botën e përtejme, kur heroi lirik këndon mbi varrin e motrës së vdekur me fjalët: "Krah shpirti I lip vdekjes pa pushim, që të vitë ti moj motër fluturim, që të gjej në qiell të lumtur e të qetë, në mes të dritës, pranë Zotit të vërtet." Pra sipas autorit, mënyra për të shkuar në botën e përtejme janë krahët e shpirtit, krah të cilët shestojnë të bëhen pjesë e hapësirës së dritës pranë Zotit. Kjo dëshirë që I lypet vdekjes pa pushim nxjerr më pa edhe konceptin e përshkallëzimit të materjes, ku njerëzit diferencohen në bazë të veprave të tyre dhe devotshmërisë që kanë ndaj Allahut.
Kështu, përdorimi I foljes lip mbart jo vetëm dëshirën e heroit lirik për të takuar motrën e vdekur në botën e përtejme, por edhe dëshirën e tij për qen pranë krijuesit pikërisht në xhenet. Gjithashtu, ripërtëritja e shpirtit pas vdekjes përcillet në mënyrë metaforike me ripërtëritjen e stinëve, të bimëve dhe natyrës në përgjithësi. Edhe pse bimët vyshken e kalben, ata ripërtërihen sërish në pranverë dhe fitojnë vargur. Këta drurë që të plakur duken sot, çdo pranverë bushen, flet e kokra plot. Pra në këtë vargje, theksohet përkohshmëria e të gjitha qenieve të universit dhe pamundësia për të prekur ambshueshmërinë. Pavarësisht se lulet vyshken dhe drurët ptahen, pra e përfundojnë ciklin e tyre jetësor, sërish ato përsëriten me elementin e llojit të vet, që do thotë se lënda mbetet edhe pse këto sigurisht kalojnë atë ciklin e përhershëm. Pra kjo ide zgjerohet akoma më tej edhe në poezinë Qielli, ku në fakt autori deklaron: çdo gjë vdiret veç fytyrës së atij. Pra dhe ati është me A të madhe, pra nëse çdo krijesë e gjithësisë ka një fund, me këtë ne nuk kuptojmë që krijuesi I madhërisëm është I pafundë dhe është I pakohë. Në këtë varqe demonstrohet edhe koncepti I emanacionit që mbështet teorinë se bota rrjedh domosdoshmërisht nga Zoti dhe se ajo është krijuar me urdhrin e Zotit. Ndjenja dhe shpirti ekzistojnë në çdo qelizë të vargjeve naimiane, si në pikpamjen formale, në aliteracionin dhe muzikalitetin e ëmbël e ritmik vargor, ashtu edhe në pikpamjen përmbajtësore, në shpirtëzimin e elementeve të natyrës, elemente të cilat herë marrin trajta njerëzore, si një vash është bërë kjo natyra, ta jo shpirtin me stolit ngjyra ngjyra e rote. Pra në çdo element të natyrës dhe të jetës, autori sheh dhe ndjen ekzistencën e Zotit. Soditja e qiellit, e hënës, e reve, e shiut, e erës, stinëve të ndryshme dhe çdo shpërfaqje e jetës së kozmosit, jep qetësi dhe harmoni shpirtit të njerëzit. Përveç dimensionit filozofik të shpirtit, thelbi të cilit gjendet pikërisht tek krijuesi I gjithësisë, ku në fakt prej tij pastaj marrin jetë e formë të gjitha qenjet, tek Naim Frasheri shfaqet edhe dimensioni praktik I shpirtit, ku autori rreket të shpalos përbërësit që japin qetësi e dobishmëri shpirtit të njerëzit. Kjo frymë poetike I ka çuar shumë studiues shqiptar në përkufizimin e poezisë së Naim Frasherit si poezi moralistike. Në vargjet e poezisë Zoti, autori thekson se mirësia është e vetmja mbrojtje që e ruan njeriu nga plagët shpirtërore. Dhe me anë të mirësisë, njeriu mund të arrijë fitoren më të vështirë, pikërisht atë mbi vetveten. Nëse njeriu nuk u bën ballë fatkesive që I bien mbi krye, atëherë ai do të jetë I paaftë dhe I rrëmbyeshëm për të përmbushur një qëllim të caktuar apo për të bërë një vepër të mirë. Dhe liria e vërtetë e njeriu është kur ai është I Zotit të kontrolloj vetveten. Pra njeriu që nuk mund t'i vërë fre pasioneve dhe dëshirave të këqija, nuk është I matur as në veprime, as në biseda, madje ai është skllav I vërtet. Ne duhet të zhdukim prej vetes sonë ligësinë, mërinë dhe zemërimin, sepse këto janë armiqtë më të këqinj dhe këtë e thot hapur në infrashëri në vargur, ndaj hiq dorë njëri prej ligësisë, nga e drejta rrugë, kur mos u ndaj, të mos thuash ç'bëra unë, ah, pastaj. Pra pastrimi I shpirtrit prej ligësisë është edhe mënyra për t'u afruar me Zotin, sepse autori këshillon. Dlire shpirtin, o ti miku besët lirë, se kështu të gjesh pastaj të Zotit hirë. Ndrit e zemrën, mbaje larë nga ligësit, që të bjerë të kajo e madhja dritë. Pra, ne nuk mund të kemi mirësi në shpirt nëse ne urrejmë, nëse mbajmë mëri, apo nëse u dëshirojmë të keqen të tjerëve, sepse shpirti që nuk është I pasur, nuk mund të arrijë dritën e mëshushme, prandaj edhe poeti ynë Naimi thekson se dashuria për njeriun është një ndjesi që të jep qetësi dhe stabilitet në këtë jetë dhe në tjetrën. Ai në shumë vargje të vëllimit të Hajula veçon porosinë profetike islame. Dëshiroj vëllait tënd atë që ti I dëshiron vetes tënde. Pra mëshira dhe mëshuria, dashuria, shpresa dhe përballimi I provave të jetës me kurajo e qetësi janë çelësi I harmonisë dhe jetës së lumtur. Porosia e Naimit është: bëhu shok e mik me gjithë njerëzim, mërgo shtypjen, ligësin dhe mërin. Pra në çdo shpirt njerëzor duhet të qëndrojë ndezur një lloj drite që ndriçon
të gjitha hallet e mjerime, dhe kjo është pikërisht shpresë.